Pse po shkon Kosova në zgjedhje? Okej për çështjen e presidentit, por kush e çoi Kosovën në zgjedhje? Po fillimisht Kosova po shkon në zgjedhje për shkak të pamundësisë për hedim të zgjedhjes së presidentit, sepse normalisht insistimi ishte i partisë në pushtet që mi marrë të 3 pozicionet, në ndërkohë që argumenti i opozitës ishte që nuk po dojnë mja leju këtë kurtit, pra fillimisht ishte kurti ai i cili është një lloj shkaktari i këtyre zgjedhjeve, mirë, po pastaj edhe opozita me qenë sa atë çka e kërkuan ata ishte pozicioni i presidentit, presidentes, edhe kurti ja ofroi atë. Pra kjo opozitë ra në lojën e kurtit, e politika nuk është lojë që shpejt trajton opozita, kështu që të dy palët janë shkaktar për këto zgjedhje. Edhe pse e thash shumë mirë në fillim, në krye të herës që nuk ishte dash për opozitën me qenë problem shkuar janë zgjedhje, përderisa ashtu kështu gjithkohës kanë deklaruar që edhe me atë pajtohem që pushteti është autoritar, përderisa kemi një pushtet autoritar, një opozitë mezis duhet pres që mu fut në zgjedhje të reja dhe me garu që me ndru këtë realitet. Mirë, natyrë, duke qenë që vini partia juaj tashmë vjen nga një pjesë e lëvizjes vetëvendosje. Keni qenë të partë që vite më herët keni lajmëruar se çfarë mund të bëj kurti në skenën politike dhe çfarë mund t'i bëj Kosovës. Pse në një farë mënyrë ka shkuar vesh shurdhër gjithë ky insistimi juaj për treguar të vërtetën e prapaskenave politike të zotit Kurti? Më vjen ka njëherë me përsërit këto dhe më vjen mirë që muna kështu shtruar me e diskutu këtë temë. PSD-ja kur ka dalë për lëvizjes vetëvendosja ka qenë dikon 27-8% që i ka fitu zgjedhjet. Në sondazhet del këtë që ka një rritje shumë të madhe. Pra, kur kemi vendosur mu largu për lëvizjes vetëvendosje, na e kemi ditë që vetëvendosja është 27%, por rritet gati 50%, si pas sondazheve. Pra kemi pa dhe atmosferën. Kemi dalë, po du me thonë, në kulmin e popularitetit të lëvizjes vetëvendosje dhe në kulmin e pëlqyeshmërisë për një parti politike. Kështu që normalisht që kur del për një subjekti që është tashmë aq i fortë, është shumë vështirë shpjegimi jot me nxonë vend me njëherë. Mirë, po PSD-ja për 5 vjet, 6 vjet tashmë u bën, ka fol pse ka dalë. Ka fol që edhe Kurti kur thotë rrini, ju thash rrini, thanë jo po shkojmë, ai me të vërtet na ka thonë rrini. Pra nuk është që na ka qitë për subjektet. Jemi largu sepse çka është shpërfaqe është që Kurti është rrezik për demokracinë. Edhe tash po vërtetuan ato që i kemi thonë. Kemi folë për autoritarizmin, sot këtë Kosova folë për ato. Kemi folë që është don kontrol, që është kryeministër që udhëheq përmes krizave. Ai don kriza, edhe shkakton kriza në mënyrë që me mjetë në pushtet. Po çka PSD-ja në këto zgjedhje po mundohet me tregu është që këto 6 vjet duke folë për rrezikun që Kurti e ka shkaktu, qoftë me kapjen e bordeve, qoftë që na la pa krye prokuror 5 vjet, mënyrën që i trajton institucionet dhe mos punën, kemi arru me tregu që kjo opozit e lën një pushtet si Kurtin gjatë në pushtet. Pra e kemi një opozit e cila nuk e ka po shpjegimin e duhur për Kurtin, as nuk është mundu. Opozit që është në ratin e vetë, opozit që mësu me qenë gjatë në pushtet, edhe këqyrë që pak ma shumë e përdor politikën për biznes privat se sa për me shpërfaq Kurtin, se ti nuk mundesh me hynë zgjedhje, duke thonë që nuk kon vijat kurqe për Kurtin, nuk mundesh me lyp marrëveshje politike klasike me një pushtet që i thua autoritar. Nuk mundesh me folë që kapi këshillin prokurorial e zgjedhit shefin e AKI-s prap të njëjtin për treta jetin që është në shërbim ti. Nuk mundesh me folë që kapi bordin e RTK-s, Komisionin e Pavarur të Mediave, këshillin gjyqësor, krejt këto edhe në fund me thonë po presim kush po deli dyti me bu koalicion me Kurtin. Praktikisht e kemi një opozit e cila pret me hy me nda pushtet me Kurtin edhe që një presidente, ish presidente, që thot që Kurti është i rrezikshëm veç në ditën, kur e kupton që Kurti nuk pe ban mu presidente. Pra, nuk është që veç Kurti ka fitu shumë, e kemë edhe një opozit lodhë, një opozit që nuk është për një me, është formalisht, për nuk është në detyrën e vetë, që nuk e merë fjallin asaj takon në kuvend për mi kundërshtu këto gjana, edhe Kosova rrezikon
Nëse PSD-ja nuk ngritet si subjekt dhe nuk hyn në kuvend, PSD-ja rrezikon me met praktikisht pa opozitë. Është loja rrezikshme për juve si PSD me u fut në garë edhe kundër opozitës, edhe kundër pushtetit, dhe në fakt ju tashmë jeni një e tretë që qytetari mund t'i drejtoj sytë nga ju dhe të shohim që nuk ka shabllon bardhë ose zi, po është edhe një mundësi e tretë që PSD po mundohet ta sjellë brenda kuvendit. Fillimisht Nora që po mundohet PSD-ja me treguar se kjo krejt që po ndodh nuk është lojë. Këtë që ka ndodhë këto mujtë të fundit dhe që kemi pa për 5 vjetë është gjithë kohën ka një taktizim, strategji. Taktizim për opozitës që është me shkun zgjedhje për pozicionit që Kurti është blokusi, e Kurti në anën tjetër i qitë që këta e në blokusi e tha hajde, zgjat në presidentin e jovë, na pja votojmë. Pra, PSD-ja po të regon që kjo nuk është lojë. Edhe këto që ka zgjedhë PSD-ja me bu, nuk është lojë, është bindje. Bindje që me këtë opozit, Kurti nuk mundet me udopsu. Me këtë opozit Kurti rënë gjatë në pushtet edhe që shdojnë. Kështu që për neve është për mju të regu njerëzve që nuk ki nevoj me qenë as me Kurtin, as me opozitën, na jemi palën vetë vete. PSD-ja është subjekt politik që po e kërkon votën për opozit për vete. Jo duke amnestu opozitën vetë sa më ra prej një shantajit që nëse nuk jemi opozitën, jemi Kurtin, edhe këta opozita për e bënd, ta shpele dëkës për dëkës, dalin edhe flasin që PSD-ja i shërben dikujt, pse se s'po të shërben ty, se nuk po e bën betejën politike veç kundër Kurtit. Jo, na nuk jemi aty mi shërbyu as opozitës as Kurtit, na besojmë që Kosova e meriton që atë opozitën për një me që na besojmë që jem, edhe mendojmë që 6 njerëz në kuvend të PSD-s janë matë vlefshëm në kuptimin e opozitarizmit se sa 43 deputet që sot i ka Kosova, e që shumicën për tyne nuk i njohim, e shumica për tyne as nuk i japin zërë me punu për subjektet e tyne, po këqyrin sa mu bo deputet dhe mu kry, na kemi gjetë edhe një lloj të mbështetjes në elektoratin e opozitar, që është shumë fysh ma radikal se sa partitë e tyne që i përfatsojnë. Pra, ma radikal është një votuesi PDK-s dhe i LDK-s se sa Lumiri e Bedriu. Çfarë forme? Radikal në kuptimin e mbrojtjes demokracisë, radikal në kuptimin e kundër pushtetit autoritar, radikal në kuptimin e dhimbtës që e ka që a ndodhë shëndetësisë në Kosovë, arsimit edhe që këtë temat janë out se Kurti i ka shti këta në lojën e vetë, i ka shti në Kurtin e vetë.